Artemis 2 rikthehet nga hëna. Çfarë sollën astronautët nga misioni historik? Misioni historik drejt hënës përfundoi me sukses, ndërsa ekuipazhi i Artemis 2 është kthyer i sigurt në tokë pas një udhëtimi 10 ditor që shënoi një moment të ri në eksplorimin hapësinor. Ekuipazhi i përpër nga 4 astronautë të NASA-s udhëtoi larg nga toka më shumë se çdo mision njerëzor në dekadat e fundit, duke kryer një fluturim rreth hënës dhe duke testuar teknologjitë kyçe për rikthimin e njeriut në sipërfaqen nënore në vitet e ardhshme. Gjatë misionit, kapsula realizoi një flyby historik rreth hënës, duke mbledhur të dhëna kritike mbi navigimin, komunikimin dhe sjelljen e anijes në distanca të mëdha. Një nga momentet më të rëndësishme ishte testimi i mburojës termike gjatë rikthimit në tokë, faza më e rrezikshme e çdo misioni hapësinor. Astronautët sollën me vete të dhëna të detajuara mbi rrezatimin në hapësirë, analiza mbi ndikimin e mikrogravitetit në trupin e njeriut, testime të sistemeve të jetesës për misione më të gjata, materiale dhe mostra nga pajisjet eksperimentale të përdorura gjatë fluturimit. Një tjetër moment i rëndësishëm ishte publikimi i imazheve spektakolare nga orbita hënore, përfshirja e pamjes së tokës që lind mbi horizontin e ënës, Earthrise, si dhe fotografi me rezolucion të lartë sipërfaqes hënore, të cilat do ndihmojnë në planifikimin e misioneve të ardhshme. Kapsula u rikthye në atmosferën e tokës me shpejtësi ekstreme dhe ul në oqean përmes parashutave ku prit nga ekipet e shpëtimit. Sipas zyrtarëve, të gjithë astronautët janë në gjendje të mirë shëndetësore. Ky mision konsiderohet një hap vendimtar drejt programit Artemis, i cili synon të rikthejë njerëzit në hënë e më pas të hap rrugën për misione drejt Marsit.